Thot, hoqin o si me vepru për namaznate. Për namaznate më fal. Dhe ha me kurri sorën, më qu gjithmore para, minimumi gjithmore para se me hikua sabat, me fal vitin, me fal namaz natës. Ose në që se ki problem më ngrit para se me hi sabahu, falesh para se me ra me flet, edhe e fal namazin natës, edhe e bjen me flet me abdes, edhe gjithat mirët, inshallah. Për me fal namaz natë, duhet me lezu për namaz natës, me dëgju për namaz natës, duhet që me u përpjek për namaz natë. Duhet mund, Sufjane Theuri thot, 20 vjetë të një qërët, këm luftu për namaz natë, tu u quë, tu mos u quë, her për gjumë shumë, her me një syrë, her me një syrë, përpjekje. Dhe në sojmë, gdhenë mirë, jëmë eduku mirë, pas të jemë knaqë dhe isa, ka ardeka. Knaqë njëri. Êshtë faze e rezistencës, faze e përpjekës, që është normale. E pas taj me linë adat manu, gjitha shkujnë duke u përmirësu, inshallah.